Your personal experience towards personale për Kosovën dhe mendoj se ndoshta duhet ta përfundoj intervistën me të njëjtën gjë. Ju jeni fytyrë e njohur për kosovarët dhe më vjen shumë keq për këtë. Jo, është lajm shumë I mirë, ju keni punuar shumë ngushtë me sekretaren e dikurshme të shtetit dhe heroinën e kosovarëve, ndjerën Madeleine Albright. A keni ndonjë çështje personale ndaj Kosovës dhe ndaj kosovarëve me qenëse Po sigurisht. Spent weeks on end here. Ka pasur raste kur kam kaluar javë këtu të plota. Dhe nganjëherë kur shkoj kur dal në për qytet I shoh gjithë ato hotele ku kam kaluar javë të tëra në ato. I think Dhe mendoj se I've seen here come from a city under siege. E kam parë një qytet I cili ka qenë I rrethuar dhe tani është bërë një qytet interesant edhe I gjallë. Dhe tani për të parë që të bëhet një qendër e tregtisë, stimuluese për ka aspekti intelektual dhe zbavitës, vend zbavitës, shpresoj se do të kem mundësi që ta zbatoj, ta vizitoj një vend të tillë dhe mendoj se unë kam mësuar shumë gjëra nga sekretarja Albright, kam shkuar që të punoj për të vënë një vit në 1994 dhe nuk ka përfunduar dhe derisa ka vdekur. Që na tregon se sa herë të punsoni dikën të ri, jo kështu. Por kam mësuar se ka çaste dhe të cilat vijnë dhe ose I shfrytëzoni ato ose qëndroni anash dhe e lini që historia t'ju anash kaloj. Dhe mendoj se jemi në një qast të tillë kur Kosova duhet të ndërmarr hap. Dhe hapi parë është që ti të siguroj dhe t'u ofroj besim të gjithë qytetarëve të saj dhe me të, atëherë Bashkimi Evropian mendoj se do të jetë shumë e interesuar që të angazhohet ngushtë me Kosovën, por Kosova duhet ta shfrytëzoj këtë qast. Zoti Obrajan, ishte kënaqësi që ju patëm në kanalin 10 për këtë intervistë dhe shpresoj që t'ju shohim së shpejti sërish në Prishtinë. Gjithmonë është kënaqësi që të kthehem, që të vi këtu, është vend I shkëlqyeshëm dhe urime për këtë bashkëpunim, për këtë korporat gazetarie që e keni në kanalin 10.